Përshëndetje, ju uroj mirëseardhjen të gjithëve zonja dhe zotrinj. Është një nga ato bisedat në studio ku unë sinqerisht sugjeroj të merrni laps letër përpara dhe të mbani shënime. Më lejoni të prezantoj të ftuarën e sotme, është Marinela Ziu, eksperte në zyrën Antikorrupsion Partinë Demokratike. Faleminderit. Mirë se vjen. Mirë se ju gjej. Sugjeroj të mbajnë shënim, Marinela, ne kemi folur gjatë me shifra konkrete, çfarë bëhet, ku shkojnë taksat tona që nuk përkthehen në shërbime më të mira. Do të flasim për pandeminë, shpërdorimin e paras publike, do të ndalemi pak edhe tek teatri, afera korruptive, kullat shoqëruese. Ta nisim me pandeminë, Marinela, sa u suportua familjet shqiptare, biznesi, edhe kontratat sekrete të luksit, deri në tendera sekret për arredime zyrash në kohë pandemie. Në fakt, duhet të rikujtojmë që Partia Demokratike të paktën 3 javë përpara se të shpallej zyrtarisht pandemia, i kishte kërkuar çdo ditë qeverisë që të merrte masa për përballimin e pandemisë. Dhe ju e mbani mend që ne kishim deklarata të përditshme duke i kërkuar që të merrte masa për mjekët, të merrte masa për bizneset, të merrte masa për të përballuar mbylljen e kufive, absolutisht. Pra të gjitha masat normale që një shtet normal duhet patjetër të vijë në lëvizje. Dhe kjo nuk ndodhi. Madje vetëm që nuk ndodhi, po si në çdo rast kur ulet vigjilenca apo kur opinioni publik është i përqendruar në situata siç është edhe kjo e pandemisë, sepse ne kaluam kishim teatrin, ishte tërmeti, pra ka pasur ulje të vigjilencës, gjithmonë këto momente janë përdorur si mënyra për të vjedhur. Dhe kjo ishte edhe një nga ato metodat, një ndalesa absolutisht e radhës për të glabruar miliardet e radhës ishin kontratat sekrete. Që në faktu do më lejoni ta shpjegoj, sepse kam parë edhe publikisht edhe zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë që justifikohen që janë kontrata sekrete sepse i parashikon ligji. Në fakt, duhet theksoj që të gjitha kontratat kanë një dhe vetëm një bazë ligjore që është neni 6 i ligjit për prokurimin publik. Neni 6 janë kontratat sekrete, por që sigurisht që parashikohet në ligj, sepse ka një ligj që rregullon këtë marrëdhënie, por lejimi pra i hapet rrugë kontratave sekrete vetëm në rastin kur cënohet siguria kombëtare apo interesa thelbësore të shtetit. Unë edhe sot e kësaj dite nuk arrit ta kuptoj se ku ishte interesi thelbësor i shtetit në prokurimin e letrave higjienike me kontrata sekrete. Nuk arrit ta kuptoj. Ku cënohej siguria kombëtare në prokurimin e letrave higjienike, që të klasifikohet sekret shtetëror. Dhe arsyeja e klasifikimit sekret është fakti, sepse në një procedurë sekrete ne nuk kemi publike cila është procedura, cili është fondi limit, cila është sasia që do të prokurohet, sa është vlera për njësi që do të prokurohet, cila është vlera e kontratës, sa operatorë kanë hyrë në garë, cilat kanë qenë ofertat e operatorëve, cilat kanë qenë kriteret për të kualifikuar një operator fitues. Pra ne në këtë moment jemi blackout në të gjithë informacionin e procedurave, të gjithë informacionin e kontratave sekrete. Nga ana tjetër, gjithashtu justifikohen me faktin se janë publikuar në fletoren zyrtare, po çrënd si ka se është publikuar në fletoren zyrtare është publikuar një vendim, një fakt i kryer, por në asnjë moment nuk ka asnjë informacion, absolutisht asnjë informacion se sa është vlera që është sa taksa, sa është vlera e paguar pikërisht për letrat higjienike, janë 15 kontrata sekrete, nuk janë 1 dhe 2, janë plot 15 kontrata sekrete. Pra janë kontrata që publikohen në fletoren zyrtare duke mos i shoqëruar me shumë përkat se sa na kanë kushtuar. Publikohet vetëm një fjali. Qytetarët shqiptar mundet të hyjnë në fletoren zyrtare dhe mundet ta shikojnë edhe vetë që i vetmi informacion është objekti i prokurimit, që në këtë rast në një nga rastet ishin letrat higjienike dhe cili ishte operatori fitues. Kaq. Po se sa na kanë kushtuar? Sa na kanë kushtuar, sa ka qenë vlera që duhet vlera e përmirësisë, sa ka qenë fondi limit, pra që llogaritet nga institucioni, cila ka qenë procedura e ndjekur, se ka një procedurë ligjore pikërisht për këtë. Pra një shkelje totale e ligjit. Dhe nga ana tjetër, ka patur padi për të gjitha këto. Këtë do thoja. Apo jo? Absolutisht, absolutisht. Vetëm padi neve bëm denoncimet publike, madje çuam edhe në organet kompetente për ndjekjen më pas të çështjeve. Por rastësisht
pavarësisht se justifikuan me faktin që jo, nuk ishin ligjore, janë kontrata sekrete, sepse është situata e tillë, rastësisht bie një zjarr në kabinetin e tretë të Ministrisë së Shëndetësisë. Pikërisht, atje ku ndodhen zjarri që ishte tym në kokën e kryetarit të Partisë Demokratike. Absolutisht, për propaganda tashme nuk i bën më përshtypje askujt. E din shumë mirë që çdo gjë që delen në media është e gënjeshtërt. Kështu që unë uroj dhe shpresoj që është një sfidë shumë e madhe kjo për drejtsinë e re, të verë përpara drejtësisë, nga i pari te i fundit kushdo që ka firmosur në ato kontrata sekrete. Nga ana tjetër, pra ishte zjarri që zbuloi pastaj? Zjarri ishte, zjarri në fakt ka qenë pasi ne i denoncuam. Zjarri ishte pasi ne i denoncuam, sepse ne siç e thash, duke qenë procedura sekrete, nuk ka pasur asnjë lloj transparence dhe nuk kishim informacion zyrtar se cilat ishin, edhe siç e thash, kriteret, fondi limit, cila ishte vlera, cila ishte procedura, pra jemi blackout. Por sigurisht që ka edhe njerëz të ndershëm dhe të ndërgjegjshëm në këtë vend, qoftë edhe punonjës të Ministrisë së Shëndetësisë, të cilët na kanë vënë në dieni për çfarë po ndodhte, sepse realisht edhe për ta ishte shkelje e jashtëzakonshme. Sigurisht edhe media ka bërë pasaj investigimin e vet dhe ne arritëm të verifikonim që vetëm për maskat, unë e kuptoj që në momentin që është prokuruar ndoshta ka pasur edhe rritje të çmimit. Sigurisht që ka pasur sepse ishte vetë situata e tillë, po. Por ne ditën e denoncimit kemi bler një maskë në një farmaci, pra në një pikë pakica, ku çmimi presupozohet jetë i lartë dhe një maskë e thjesht ishte në vlerën 4.000 lekë, ndërkohë që me kontratë sekrete është 8.000 lekë. Nga ana tjetër, kitet e testimit edhe të skaduara. Përveç të patjetër, duke vënë dhe kjo absolutisht është vepër penale sepse rrezikojnë jetën dhe shëndetin e atyre që janë në vit të parë të luftës. Dhe për këtë duhet patjetër të mbajë dikush përgjegjësi. Nga ana tjetër, kitet e testimit që nga 21.000 lekë u prokuruan për 85.000 lekë, pra 4 fishi i vlerës reale. Gjithashtu kishim veshjet një përdorimshe, nga 5.000 lekë u prokuruan 10.000 lekë, pra sërish 2 fishje, apo rastin e respiratorëve që presupozohet ishin mjetet më të domosdoshme që ende s'kan ardhur pandemie, absolutisht, dhe që ne gjurmuam pagesat në dogan, zhdoganimi, ku një respirator ishte zhdoganuar për 7.7 milion lek dhe ndërkohë ishte bler nga ana e shtetit për 14 milion lek. Pra sigurisht edhe këtu ka një vjedhje shumë të madhe dhe nga ana tjetër janë sërish në mos përmbushje të kontratës, sepse sipas të dhënave që ne kemi, do të prokuroheshin 54 respirator, ndërkohë që janë dorëzuar vetëm 5 të tillë. Pra sërish jemi në shkelje të ligjit. Unë uroj që realisht prokuroria dhe organet e reja të drejtësisë të vënë një orë më parë përpara përgjegjësisë nga më i madhi te më i vogli, kush ka firmosur. Nga ana tjetër do doja në fakt të hynim pak pandemisë edhe nga pjesën së qytetarëve, sepse ekonomia sot është krye fjala, varfëria sot është krye fjala. Qytetarët janë në mbijetesë. Unë kam qenë edhe para pak me ju dhe kemi diskutuar me qindra herë pikërisht këtë fakt. Të dhënat e fundit të Bankës Botërore flisnin për rreth 40% të shqiptarëve që ishin në varfëri ekstreme. E kuptoni? Nuk siguronin dot një fakt. Nuk siguronin dot, domethënë, 14 shqiptar janë në mbijetesë totale. Kjo është e frikshme. Ndërkohë që unë pash vetëm një studim të para pak ditëve, ku shqiptarët deklaronin 76% të tyre në periudhën e pandemisë edhe sot nuk sigurojnë dot bukën e gojës. E imagjinoni dot se çfarë do të thotë kjo? Varfëria është ekstreme. Ndërkohë qeveria me propagandën e radhës sigurisht që në një farë mënyre u morën masa, gjithmonë e theksoi pas denoncimit të përditshëm të Partisë Demokratike nëpërmjet të famshmeve 2 pakete, që në fakt janë të pamjaftueshme, ishin shumë të vonuara, janë me një muaj vonesë për të mos thënë edhe më shumë, ndërkohë që dhe sot e kësaj dite ju i keni parë, zoti Basha ka qenë në terren, në kontakt të drejt për drejt me qytetarët dhe të gjithë deklarojnë që nuk kanë marrë ende sot ashtu quajtur pak të luftës. Dhe praktikisht pavarësisht se vlera totale e
premtuar nga qeveria pikërisht për pandemin ishte parashikuar 113 milion euro, çfarë ndodhi? Ndodh që sot në këtë moment që flasim kemi plot 63.8 milion euro të dhëna. Pra gati 60% e atyre që ishin përfshirë në skemë, se duhet të theksojmë dhe faktin që ka shumë qytetarë që nuk janë përfshirë në skema, nuk janë përfshirë fare në skema dhe që janë në kufi të mbijetesës. Dhe çfarë ndodh? Mrekulli që kanë mbijetuar. Mrekulli që kanë mbijetuar, absolutisht mrekulli që kanë mbijetuar, dhe ndërkohë duke krahasuar me rajonin, për paketën 1 dhe 2 është absolutisht 1/10 e paketës së Kosovës. Unë sot dëgjova që pakete pa koerimëkëmbje se kishte quajtur Kosova, një plan masash, një plan financiar të qartë, të detajuar për rimëkëmbjen pas pandemisë, që shkonte diku te 1.1 miliard euro, ndërkohë që ne nuk kemi ende një paketë të tillë, pavarësisht se të lutem. Pavarësisht se edhe publikisht kryeministri ka deklaruar se do ketë një paketë rimëkëmbje, po ajo është absolutisht e vonuar, është jo transparente se çdo gjë tjetër dhe mbi të gjitha është e pa konsultuar me grupet e interesit. Pra nuk ka një analizë të qartë se cilët janë shtresat vulnerabël, cilët duhet të mbështeten, cilët duhet të ndihmohen për të dalë pikërisht nga kjo situatë. Dhe dua të theksoj që ka pasur një lloj koordinimi qoftë të qeverisjes lokale, qoftë të qeverisjes qendrore për të mos qenë kurse në mbrojtje dhe në krah të qytetarëve gjatë kësaj periudhe. Dhe më lejoni t'ju jap 2 fakte shumë të rëndësishme, që për mua qytetarët duhet të jenë shumë të vëmendshëm, sepse kjo tregon pikërisht këto situata, tërmeti, situata e pandemisë apo çdo situatë tjetër e ngjashme ka treguar që pikërisht në këtë moment synimi vetëm i qeverisë nuk kanë qenë qytetarët, por synimi vetëm ka qenë vjedhja. Bashkia e Tiranës vetëm para pak kohësh, nëpërmjet një tenderi me negocim pa shpallje, me një vlerë gati 500.000 euro, që është një vlerë qesharake, të mendosh për sa qytetar në nevojë përfshin pikërisht Bashkia e Tiranës, duke pikërisht aq më tepër në këtë situatë, dhe ndërkohë nga ana tjetër çfarë ndodhi, përveç se tenderi sigurisht ishte me negocim pa shpallje, me kritere të paravendosura që jepej një mikut Ramës, i cili vetëm para pak ditësh para se të përfitonte tenderet madje ndryshonte objektin e veprimtarisë së shoqërisë duke ja përshtatur objektit të tenderit. Ashtë i qarë fare, vjedhje e hapur, por nga ana tjetër çfarë ndodh? Vetëm dje, Bashkia e Tiranës ka hapur garën për rikonstruksionin e godinës e zyrave të ujësjellës kanalizimit me një vlerë 4 milion euro. Dhe nuk ka qenë vetëm Bashkia e Tiranës në fakt. Absolutisht. Kemi patur një sër tenderash në luksi për arredime zyrash në kohë pandemie. Kemi një ministra Mballuku apo një sër ministrash të tjera që sigurisht edhe në këtë kohë nuk mund të rinë dot pa luksin e mësuar në këto 7 vite. Nga ana tjetër do thoja, sepse dje për monitoroja thesarin dhe ajo që më bëri përshtypje, duke monitoruar në përditshmëri pagesat për paketën 1 dhe 2. E dini se sa qytetarë janë paguar dje për paketën 2? 2 qytetarë. Vetëm 2 qytetarë. Dhe ndërkohë po dje, nëpërmjet një transaksioni me vlerë 727.000 euro, është paguar inceneratori i Tiranës. Dhe unë po bëja një llogari shumë të thjeshtë nëse këto para do shkonin për paketën 2, meqense kishin vetëm 2 qytetarë të paguar dje në gjithë Shqipërinë, po flasim në gjithë Shqipërinë, do të paguashin dhe 2224 qytetarë të tjerë, pikërisht me paketën 2. Në qoftë se këto para nuk do shkonin për koncesionin e korruptiv të inceneratorit, dhe këtu më lejoni të theksoj që është afera inceneratorëve në fakt sepse janë 3. Është një aferë gjigante, po sidomos ky i Tiranës, i cili nga 187 milion euro ka shkuar në 400 milion euro. Është funksional apo jo, çështje tjetër pastaj? Absolutisht që nuk është funksional. Madje unë ju kujtoj që të 3 inceneratorët e Tiranës, një pjesë e tyre nuk kanë filluar ende nga puna, ndërkohë që kanë filluar pagesat.
kanë filluar pagesat. Në qoftë se do kishim prokurorit pavarur dhe të panshme, në qoftë se do kishim organe të drejtësisë që unë kam shpresë te organet e reja, një shpresë e vakët, po kam një lloj shprese, uroj që të vijë edhe tek ne dita që do kemi prokurorit pavarur dhe të panshme, të gjithë këta duhet të shkojnë përpara drejtësisë. Ka patur sinjalizime në fakt për paditë që keni ngritur për kontratat sekrete? Ne kemi çuar kontratat sekrete, ne kemi çuar koncesionet, kemi çuar inceneratorët, ne kemi çuar një mal me dosje në prokurori. Dhe nuk ka absolutisht asnjë, madje ju e dini që kishte momente të caktuara që ata të cilët merreshin të pandehur nuk ishin të denoncuarit, por denoncuesit. Do me thënë, ishte e pamundur të dilje në foltoren e Partisë Demokratike, sepse të nesërme do vinte një padi. Ti do merreshe i pandehur. Ndërkohë që në fund të ditës, misioni kryesor i një partie politike, qoftë dhe Partisë Demokratike, duhet të jetë denoncimi i atyre gjërave që nuk shkojnë, duke filluar nga korrupsioni, nga ekonomia, nga varfëria, aq më tepër që në këto 7 vite ka qenë kryefjala. Dhe unë më lejoni ta theksoj që në këto 7 vite Partia Demokratike ka bërë një punë të jashtëzakonshme në denoncimin e korrupsionit. Sidomos departamenti juaj. Absolutisht një ekip i madh juristësh, të cilët kanë qenë gjatë gjithë kohës 24 në monitorimin e çdo kontrate publike, e çdo tenderi, e çdo koncesioni, e çdo afere korruptive për ta denoncuar atë dhe më lejoni ta theksoj edhe këtë fakt me prova dhe fakte, me dokumentacion zyrtar. Pra provat janë atje, faktet janë atje. Ne kemi denoncuar publikisht, mjafton që edhe organet e tjera në këtë rast të drejtësisë të bëjnë punën e tyre. Njësoj ka vepruar edhe kontrolli i lartë i shtetit, Ziu, her pas here. Kontrolli i lartë i shtetit absolutisht. Kontrolli i lartë i shtetit si një nga ato hallka të cilat vetë kushtetuta e parashikon si të tillë si një hallkë monitorimi të parave publike të buxhetit të shtetit, ka arritur në konkluzionin që në këto 7 vite kemi një dëm prej 7.2 miliard euro. Është një shifër e frikshme. 7.2 miliard euro është një shifër e frikshme. Shikoni, nëse doni të jem e sinqert me ju, mund të bëjmë edhe një listë të një pjesë të aferave korruptive më të rëndësishme. Por nëse doni të jem e sinqert me ju, për mendimin tim, nëse ne do kishim një prokurorit pavarur dhe të panshme, dhe nëse ligji do ishte i barabartë për të gjithë, jo vetëm për atë qytetarin që dele dhe shet domatat i të cepi rrugës, ndërkohë i sekuestrohet gjithçka dhe merret edhe futet brenda. Pse se po mundohet që të mbaj familjen e vet për të mbijetuar, apo raste të tilla të ngjashme kur nuk paguajnë dritat dhe janë me muaj të tërë në burg, kur nuk paguajnë ujin dhe sërish përfundojnë në burg. Por, ata që duhet të jenë në burg janë pikërisht ata që firmosin miliarda nga taksat tona për të shkuar në një grusht të vogël njerëzish. Ju e dini që në këto 7 vite janë vetëm 5 njerëz që praktikisht përfitojnë tendera, përfitojnë koncesione, përfitojnë partneritete publike-private, përfitojnë leje minerare, përfitojnë ankande, qira toka shtetërore, investime strategjike, çdo kontratë tjetër publike, të gjitha lejet, licencat, çdo gjë, leje ndërtimi. Ju e keni parë, Tirana është gjithandej një kantier i madh ndërtimi. Dhe janë pikërisht këta 5 njerëz të cilët janë praktikisht të deportojnë në çdo sektor të ekonomisë ku janë përqendruar parat më të mëdha të shqiptarëve. Ziu, sa i takon donacioneve që janë bërë nga Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës për situatën e pandemisë, ka transparencë aty? Absolutisht jo. Si në çdo gjë tjetër, unë deri tani nuk di që të ketë transparencë për këto fonda, dhe siç e theksova dhe e theksoj, për mua e rëndësishme në fakt nuk është se janë donacione. Sigurisht që ndjej mirënjohje të jashtëzakonshme për Shtetet e Bashkuar dhe për Bashkimin Evropian, që në këtë moment kaq të vështirë ju gjen sërish Shqiperisë me këto donacione. Për mua ajo që më dhëm janë parat e qytetarëve shqiptarë, parat e taksave tona. Pra u premtua një paket prej 113 milion euro dhe janë dhënë vetëm 63 milion euro, ndërkohë që janë pafund qytetarë shqiptarë, kudo ku zoti Basha ka shkuar në teren. Praktikisht është i vetmi, duhet ishte kryeministri i që do të shkonte der më der
duhet të takonte qytetar me qytetar, pikërisht edhe në këtë moment, pavarësisht se është pandemi, prandaj është kryeministri i vendit, prandaj ka marrë përsipër këtë detyrë. Do të ishte pranë qytetarëve, ndërkohë që këtë detyrë ka bërë zoti Basha. Ka qenë praktikisht në takim me çdo qytetar, me çdo biznes për të dëgjuar se cilat ishin problematikat e tyre. Dhe të gjithë, pa përjashtim të gjithë, pranonin që nuk kanë pasur as edhe një mbështetje nga qeveria. Ku shkojnë taksat tona? Ju kujtoj këtu që kemi një pesëfishim të taksave. Ku shkojnë taksat? Ku shkojnë këto taksa? Ku shkojnë këto taksa? Shkojnë për koncesionet panevojshme, për tenderat panevojshme, për zyra godina, madje edhe në periudhë pandemie, në rekonstruksione rrugësh, të cilat apo sheshet e qyteteve, kemi këtu 700 milion euro janë sheshet e qyteteve, që ndjes po për mua janë një shëmtie e gjallë. Të gjitha sheshet e qyteteve, duke filluar nga sheshi Skënderbej, që nuk di se çfarë kanë pasur në mendje për të bërë atë që kanë atë shëmtim. Patjetër. Ajo nuk diskutohet sepse çdo gjë është në funksion të xhepave të tyre, absolutisht, këtë nuk e vë në dyshim, por në lojë janë para të qytetarëve shqiptar, ndërkohë që qytetarët janë në mbijetesë, një grusht njerëzish notojnë në luksa. Apo keni qendrën, keni pazarin e Korçës, që vetëm një shi të bjerë përmbytet gjithçka, janë miliarda atje të hedhura. Janë hapur vetëm disa lokale, që si në çdo qytet tjetër, janë pikërisht ata që punojnë në bashki, kanë marrë edhe nga një lokal atje, pra sigurisht që çdo gjë është vetëm në dorë të tyre. Nuk mendon askush për qytetarët, nuk mendon askush për ata që janë sot në nevojë. Ziu, përpara se të shkojmë çfarë apo ripërpunohet plani paketa ekonomike e Partisë Demokratike tani me tërmetin, me pandeminë, apo i qëndroni asaj që keni thënë në fillim, dalojmë pak tek afera korruptive tjetër me teatrin kombëtar që çoi edhe në shembjen e tij, mënyra si u veprua. Për mua është e dhimbshme. Afera e teatrit është absolutisht e dhimbshme. Për çdo gjë që teatri përfaqëson, domethënë, nga trashëgimia kulturore, nga vlerat shpirtërore, domethënë, të gjitha ata që janë lindur dhe rritur këtu, unë sigurisht i kuptoj dhe mirë kuptoj për lidhjen shpirtërore që kanë, po edhe për ne të tjerët që fati e deshi që të jetonim këtu, sigurisht që kemi një lidhje shpirtërore me të. Është teatri kombëtar, nga vetë fjala teatri kombëtar, mbart vlerat dhe kulturën kombëtare të këtij vendi. Domethënë, kur ne nuk arrim që të mbrojmë këto gjëra kaq të shenjta, si mund të mbrojmë gjëra të tjera? Dhe këtu më lejoni, teatri kombëtar nuk është gjë tjetër përveç se një aferë pastër korruptive. Për te gjithçkaja, është një aferë pastër korruptive. Dhe unë këtu nuk di nga ta filloj me thënë drejtën, sepse çdo Ulnis me ligj special, pirueta të ndryshme antiligjore, antikushtetuese, absolutisht, sepse në fund të ditës në lojë janë të paktën 200 milion euro. Dhe sigurisht që dhe zoti kryeministër vetëm para pak ditësh e pranoi vetë se në fakt problemi nuk ishte godina, problemi ishte trualli në të cilën ngrihej godina e teatrit kombëtar. Kjo ishte arsyeja pse në mes të natës Këshilli Bashkiak, Këshilli i Turpit Bashkiak, hodhi firmat për shkatrimin e teatrit kombëtar. Dhe për mua ishte akoma më e dhimbshme të shikoja, sepse e kam analizuar vetë dhe është e tmerrshme. Si mundet ne që kemi pesëfishuar taksat dhe taksat tona të pesëfishuara të shkojnë në 5 rroga të këtyre firmëtarëve që praktikisht janë të kapur për gryke nga këta pushtetar, pikërisht nga benefitet që këta përfitojnë. Të gjithë këshilltarët përfitojnë deri në 5 rroga, janë në përborde, në pafund borde. Vetëm këta të mençur pas ka Shqiperia, nuk ka ekspert që të punësojnë në përborde dhe të japin ekspertizën e tyre? Njerëz që nuk ishin në CV-të tyre të varfra, nuk ishin asnjë lloj arritje dhe ndërkohë lidhin firmat por ekspert për prishjen e teatrit. Dhe kur në atë listë nuk ishte asnjë ekspert, realisht, një ekspert
që të vlerësonte që ajo godin ishte e pabanueshme, që ajo godin duhet i prishur, të gjithë jemi të ndërgjegjshëm, që ajo godin kishte nevojë për rikonstruksion, absolutisht që dhe për këto ishte angazhuar Europa Nostra. Absolutisht, edhe Partia Demokratike madje edhe në marrëveshjen që lidhi me Aleancën, ishte për rikonstruksionin e godinës në të njëjtin vend, me të njëjtin projekt, duke u dhënë artistëve shqiptar një teatr më dinjitoz. Po sigurisht që gjithmonë bëj fjalë për pa lëvizur asnjë centimetër tokë nga vendi ku ai teatr është. Ju e merrni mend, kryetari i votuar dhe jo i zgjedhur i Bashkisë Tiranë erdhi në pushtet me një nga premtimet 0 leje. Po mjafton që të dalësh 0 leje ndërtimi. Po mjafton që të dalësh në sheshin Skënderbej dhe ke të paktën 10 kulla që po ndërtohen rreth e përqark, duke filluar pas Sahatit, kullës së Sahatit. Kulla. Kemi teatri kombëtar. Madje këtu më lejoni aty është e sigurt për kullat. Në fakt, unë po shikoja videon 3D, si çdo arritje e proklamuar nga qeveria nëpërmjet videove 3D. Po kullat i kanë jetësuar ato Ziu, nuk kanë mbetur. Shikojeni pak videon. Unë e kam parë me qindra herë dhe në 99% të videos janë siguruar që të fshin kullat pas teatrit kombëtar. Në vetëm 1 sekond të videos dalin qartë 6 kullat pas. I sugjeroj të gjithë qytetarëve që na shohin ta rishojnë pikërisht atë video, qoftë tek faqja e kryeministrit, qoftë tek Lali Euro. Dhe do ja shikojnë shumë qartë që pas teatrit kombëtar janë 6 kulla dhe kjo është arsyeja pse u përdor ajo dhunë barbare në teatrin kombëtar. Unë në fakt në atë moment mendova gjithë ato forca policie, realisht mendova që Escobar i Ballkanit ose ku di unë, ai sheshi teatrit ishte aq i sigurt sa absolutisht do një kriminal ndërkombëtar do kishte ardhur të fshihej atje përderisa forcat e shtetit duhet të vinin, forcat e policisë të vinin dhe me atë lloj egërsie, me atë lloj dhune barbare të ushtruar ndaj qytetarëve. Unë në fakt e përjetova edhe pak personalisht atë ngjarje sepse dua ta them, kushëriri im Mendi Zavalani, që është një arkitekt i ri, ndoshta ju nga emri duhet ta asocioni sepse është dhe nga portreti, se portretet aty janë të njohura tani. Unë do thoya në fakt nga emri, sepse në fakt ka dhe emrin e patriotit dhe firmëtarit të aktit të pavarësisë, Mendu Zavalani, dhe duke u rritur në një familje patriotësh dhe mbi të gjitha dhe arkitekt, një njeri jashtëzakonisht i lexuar, ka mbrojtur kauzën e teatrit në këto 2 vite e 4 muaj në mënyrë të pareshtur. Madje më lejoni të them që nuk kishte qëndruar asnjë natë siç ishte rriti i përhershëm i teatrit nga Korriku që të gjithë bënin ato turnet edhe gjatë natës për të mbrojtur teatrin, por vetëm thirrja e artistëve për t'u bashkuar teatrit bëri që dhe Mendi të bashkohej edhe gjatë natës dhe po të shihni videot edhe të gjitha mediave, nuk po bën absolutisht asgjë. Thjesht po filmonte aktin barbar dhe në të qindën e sekondës 10 polica me uniforme, me ato pa sy, vetëm që duken syt, pa numër identifikimi i sulen dhe realisht është ushtruar një dhunë barbare. Është ushtruar dhunë barbare ndaj tij. Për çfarë? Cila ishte shkelja ligjore që ai kishte bërë? Kishte filmuar dhunën. Kishte mbrojtur teatrin kombëtar. Dhe në fakt afera është e jashtëzakonshme. Afera korruptive atje është realisht e jashtëzakonshme dhe për mendimin tim sërish të theksoj që nëse do kishte një prokurori të pavarur dhe të paanshme, e cila do të hetonte në mënyrë të pavarur dhe të paanshme çdo firmëtar që ka e hedhur firmën dhe që ka përfituar deri në 5 rroga apo çdo benefit tjetër, apo çdo premtim, apo çdo akt korruptiv, absolutisht që duhet të shkonte përpara drejtësisë dhe unë jam shumë e bindur që sot në morinë e madhe të tenderave të luksit do kishim ndoshta edhe pafund tendera për rikonstruksione
godinash, burgjesh, sepse ato që janë nuk do mjaftonen. Ziu, duhet të shkëputemi shumë pak, sepse mbetemi tek teatri, por përfaqësues të Aleancës për mbrojtjen e teatrit kanë shkuar pranë SPAK për të depozituar një tjetër padi, tani më për tentativ vrasje të mbetur në tentativ, sepse ne të gjithë e kemi parë në dëshmitë e tyre, po jo vetëm, që ndërtesa ka filluar të shëmbet me aktivist, me artist, me qytetar brenda. Nëse regjia e ka gati, na ndihmon. Fundojmë dhe pjesën e teatrit. Ne kërkojmë ndjes, me sa duket do të lidhemi pas pak përsëri. Marinela Ziu, për të mos u larguar nga vëmendja, se ne jemi në sinkron. Lufta kundër korrupsionit në mëngjes emisioni, ju eksperte në zyrën antikorrupsion në Partinë Demokratike. Çfarë mund të thoni për korrupsionin? Në fakt, unë të doja të përfundonim pak pjesën e teatrit, sepse realisht është një plagë e jashtëzakonshme dhe është një aferë pastër korruptive. Nuk kemi të bëjmë thjesht me vjedhjen e parave publike, me cënimin e pronës publike, me faktin që Bashkia e Tiranës sot është kthyer në një lavatriçe të madhe të pastrimit të parave. Këtë duhet ta theksojmë. Mjafton që të dalësh në sheshin Skënderbej dhe ti e sheh shumë qartë që nga dosh kanë tjerë ndërtimi. Pikërisht ai person që u votua, jo u zgjodh, me premtimin 0 leje, praktikisht në Tiranën e ka shndruar në një kantier të madh ndërtimi. Afera e teatrit ka një shkelje të kushtetutës, të shkelje të çdo ligji, absolutisht është një aferë gjigante korruptive, kemi një shkelje të nenjet 71 dhe 74 të marrëveshjes së stabilizimit asociimit, i cili parashikon 2 kritere të panegociueshme për europianët, 2 parime absolutisht themelore në lidhjen e kontratave publike, që janë konkurrenca e lirë dhe mosdiskriminimi. Ne sot e kësaj dite nuk kemi projekti që trumbetohet me video 3D. Projekti D. Projekti D, a ka pasur një tender për këtë projekti D? A ka paguar shteti shqiptar ndonjë lek për këtë projekti D? Se nuk t'i jep kush falas, nëse nuk merr diçka pas. Po flasim për biznese. Në fund të ditës, qoftë një firmë ndërtimi, qoftë një firmë projektimi, absolutisht në fund të ditës janë biznese dhe që kërkojnë diçka pas, në të kundërt, që vlerë do kishte, shkuptim do kishte. Pra, afera e teatrit është absolutisht një aferë e pastër dhe mbi të gjitha për pastrimin e parave të pista, për ato 200 milion eurot për kullat pas teatrit kombëtar, për të mos thënë pastaj për të mos hyrë pastaj. Plus 30 milion, sepse nuk deshën të rikonstruktojë me paratë Europa Nostra, tani kërkojnë borxh për të ndërtuar teatrin. Jo vetëm paratë Europa Nostra, por unë do thoja që jemi pas tërmetit, kemi njerëz që i jetojnë nëpër çadra, është e tmerrshme. Dhe sot e kësaj dite kemi njerëz që jetojnë nëpër çadra, që kanë kaluar dimrin të një të ftohtë të jashtëzakonshëm nëpër çadra. Kemi pas pandemin njerëzit 76% e qytetarëve shqiptar nuk po mbushin barkun me bukë. Është e tmerrshme. Dhe ndërkohë, pikërisht në një situatë të tillë, pse duhet të merret 30 milionë euro borxh për një shëmtisje ai teatr që pretendohet të ndërtohet, për mendimin tim është absolutisht një shëmti, krahasuar me teatrin kombëtar, krahasuar me teatrin e shkatruar tashmë. Po që do të rindërtohet, po ishte dhe si ishte. Absolutisht. Është angazhimi më i ri i Aleancës për mbrojtjen e teatrit, po ku është zgjuar edhe Partia Demokratike, opozita. Absolutisht e ka një nga pikat themelore të saj rindërtimin e teatrit kombëtar atje ku është. Dhe madje unë do thoja edhe këtë gjë, që përveç se po vidhet me trullin e teatrit, sigurisht që kryesore është ndërtimi i kullave.
Po vitet sërish edhe me këtë 30 milion euroshin, kur mjafton, unë kam folur me ekspert dhe më kanë ekspert të fushës, dhe më kanë pohuar se mjafton rindërtimi do t'i kushtonte buxhetit të shtetit 1.5 milion euro. Siç ishte ku ishte. Me të gjitha standardet, 1.5 milion euro, ndërkohë që pse duhet të marrim ne 30 milion euro borç kur mund të përballohet me 1.5 milion euro, mos të japin 2 këste për inceneratorin korruptiv të Tiranës, do ndërtohet teatri kombëtar. Qartë. Do shkojmë të njëherë tek aleanca, të kërkoj shumë ndjesë, Ziu, por shumë e rëndësishme. Por regjia. Një grup nga qëndrestarët në mbrojtje të teatrit, sot kemi depozituar në SPAK një kallëzim penal kundër ministrit të Brendshëm, Sandër Leshaj, kundër drejtorit të policisë Ardi Veliu, dhe kundër kryetarit bashkisë Erion Veliaj. Sipas nesh, ato akuzohen për veprën penale, vrasje e mbetur në tentativë. Kemi parashtruar të gjithë argumentat dhe faktet tona, pse ne pretendojmë që kjo është një vepër penale shumë e rëndë dhe në këto kushte, sipas parashikimeve të kodit procedurës penale, të 3 shtetasit e sipërcituar, të cilët mbajnë dhe funksione publike dhe në dyshimin tonë të arsyeshëm ka një mundësi shumë të madhe fshirja dhe manipulimi i provave, kemi kërkuar dhe arrestimin e tyre. Ne jemi besim plot që organi i SPAK-ut do marri masat e duhura në zbatim të ligjit. Kërkbardhjen e të vërtetës për atë që ka ndodhi më datë 17 maj. Edhe pas datës 17 maj, po vazhdohet konsumimi i veprave të ndryshme penale, të cilët edhe pa pranin ton në këto dyert e drejtësisë, vetë prokuroria në mënyrë të posaçme mund të fillonte hetimet. Megjithatë, ne kemi ardhur të përgatitur, nuk kemi dorëzuar asnjë provë, sepse ju e dini shumë mirë çfarë po ndodh në këtë vend, po fshihen provat nëpërmjet një marrëveshje që kryeministri Rama dhe kryetari i bashkisë Veliaj kanë një kompani të huaj dhe dini dhe faktet e tjera që kanë ndodhur me prova dhe dosjen prokurorinë e rrethit gjyqësor Durrës. Kështu që ne kemi parashikuar në kallëzim që në moment që të na merret deklarimi, ne do dorëzojmë provat me proces verbal. Përveç provave që ne disponojmë, edhe televizionet e juaja e kanë ndjekur në mënyrë konsekuente, në mënyrë të vazhdueshme, çfarë ka ndodhur më 17 maj dhe në vazhdim. Nga kalaja sa është numri personave që pretendojnë se është tentuar të vriten dhe që ishin atë ditë kur policia në Zuri ishin në brendësi të ambienteve të teatrit kombëtar. Po, atë natë në shesh ishin rreth 120-130 vet. Por ne jemi një numër sepse është e pamundur të bëjmë kallëzim kolektiv, një pjesë e konsiderueshme nga ato dhe ne përfaqësojmë dhe pjesën tjetër të cilët janë të lirë në çdo moment të bëjnë kallëzim. Të gjitha persona për të rëndësishmën e tyre? Patjetër, përndryshe kam besim shumë të plot që SPAK do na thrasi dhe ne brenda bashkë me mikun tim Bert Budina sa po na konfirmuan që organi i prokurorisë posaçme ka nisur hetimet për kallëzimet e mëparshme të bëra nga ne dhe ka nisur dhe një përgjigje në adresën tonë, të cilët nuk e dim se ku do ta marrim, pasi siç e dini dhe ju, ne nuk lejohemi të futemi në ambientet e sheshit të teatrit dhe kemi komunikuar që të marrim një kallëzim, një përgjigje nga SPAK-u në adresat tona personale për të parë se ku është procedura dhe ku ka shkuar hetimi në lidhje me kallëzimet e para. Edhe me kallëzimin që ne bëm sot, jemi besim plot që SPAK-u do fillojë hetimin dhe do zbardhi çështjen sipas ligjit. Faleminderit. Një pyetje për ju, çfarë prisni ju nga ky hetim? Ne presim nga ky hetim, në fakt unë do shtroje pak ndryshe. Si nuk e pyesni atë ministrin Leshaj, i cili ishte në parlament dhe tha ato numrat i kanë thënë unë mos i tjenë ata pa numra, mos u merrni me ata, merrni me ne. Ku ta gjejmë ne kur drejtësia nuk ekziston? Na kanë lënë vetëm përballë policisë. Ne presim që SPAK-u të fillojë hetimet, një, e dyta, gjithë të dosje që është tu do ta përkthejmë në anglisht dhe do ta çojmë, kërkojmë dhe hetim ndërkombëtar.
që mos jemi vetëm ne që e themi këtë, por të jenë vetë sa prokurorë tuaj dhe ta zbardhim, sepse në sytë të tërve u sulmuam qertësisht me forcat e Renea dhe nuk ka asnjë përgjegjësi. Ç'a bëhet këtu? Ku jemi? Ku jetojmë ne? Na pat gjë të armatosur ne për 3 muaj në teatr? Na pat gjë ne që sham bën në një gjë, në i dhunë kundër njerëzve? Asgjë. Shfaqje, teatr, trashëgimi, kulturë, art. Në këmbim, dhunë, fadroma kur ishim brenda dhe goditje. Automatik në kokë. Si ta vërtetojmë tani në mes të errësirës si drejtore automatikun? Ç'a ti bëj? Fjala ime përballë fjalës së këtij ministrit, i cili ka humbur integritetin moral. Unë kam 23 muaj. Këtë besoj. Çfarë nuk kuptoni me hetim ndërkombëtar? Kujt institucioni do t'i drejtoheni? Ne do t'i atëherë që unë të jem pak edhe objektiv, që mos flas broçkulla, se në përgjithësi gjithë tu marrin rolin e gjithollogut, unë nuk jam jurist. Unë veproj në parimet e mia morale dhe kërkoj ndihmën e profesionistëve të ma thonë. Këtë ju takon profesionistëve ta gjejnë. Unë bëj kontaktet me institucione ndërkombëtare, të cilat e kanë pranuar si thelb që mund të hapet nëse dosja ja vlen etj etj. Këtë mund të bëj unë. Ne si përfaqësues të mbrojtjes së teatrit. Pjesa tjetër është e gjitha procedurë teknike, po e kuptoni ju që çdo gjë teknike në këtë vend ka rënë sepse ne s'kemi moral? Ku janë juristët e tjerë? Pse vetëm ne? Ku janë të tjerët? Të gjithë juristët në këtë vend, çfarë raporti kanë me shoqërinë e tyre? Sa është bërë drejtësia? Kush ka kontribuar që kjo drejtësi të bjerë? Ne, që mbrojtëm teatrin? Ku janë këta njerëz? Ku është pjesa e shëndoshë e kësaj shoqërie? Apo na shohin të tërë në syt që ne edhe mund të goditemi, të vritemi dhe pastaj bëjmë teatr mbi këtë. Jo po ishte, jo po s'ishte, jo po kujdes. I bëj një thirrje gjithë shoqërisë të reflektoj se nuk kemi asnjë qëllim, qëllimi ynë vetëm është të rikthejmë tempullin e teatrit, të jeni të bindur që nuk do ketë më demokraci nëse ai tempull nuk kthehet aty, sepse do t'i japin një dorë këtij lloj pushteti, ky kryeminist që thotë un kam votat e shumicës, t'ju shëmb juve, është gabim. Çdo thotë që kushdo pushtet që vjen me një mendim tjetër do shëmbi gjithë simbolet e Shqiperisë, qoftë edhe atyre që luftuan për këtë vend? Jo, nuk është kështu. Ne duhet vërtetojmë gjithë bashku që ne gjejmë drejtën tonë. Tani ne s'kemi një sistem drejtësie dhe kjo na ka bërë që të vihemi përballë jush, të vihemi përballë shtetit që vepron në mënyrë terroriste. Unë kështu e gjykoj, ata erdhën me armë, më sulmuan, ju jeni gjithë dëshmitar, kemi gazetar, kemi bashkë kemi qenë. Unë besoj në punën tuaj, ju keni dhënë shpirtin për të na pasqyruar ne, rrezikuat së bashku me ne, unë morë zvav, hajde ta fitojmë, është e drejta është në anën tonë. Po a mendoni se SPAK do të reagojë për sa kohë utilizore e kazimet të mëpashme penale dhe nuk ka patur reagim nga ana e tyre? Të them të drejtën e dashur Klodiana, unë besoj ke vetja, besoj ke energjia pozitive e këtij vendi, ne do bëjmë ç'është e mundur, do t'i heqim alibin atyre, paktën me veprimin tonë t'i nxjerrim që se kanë këtë vullnet. Nëse ne duhet ta çojmë deri në fund betejën tonë. Bëjnë çfarë duan ata, nuk mund të them dot, por unë nuk mund të them që jam i pashpresë, sepse ky popull ka energji, do ta gjejë drejtën. Na takon ne të luftojmë deri në fund, shkojmë deri në fund. S'ka rëndësi e bëjnë se bëjnë, ne do jemi aty, ne do luftojmë me të keqen. Këtë ditë them unë, të them që sa prokuror ka SPAK-u, ka nikur 4, vin 2, sa e bën ato llogarit, nuk i di unë këto. Them drejtën. Unë di që ka një dëshirë nga njerëzit që ne t'i japim drejtim kësaj pune, të nxisim gjithë pjesët pozitive. Mendoj se ajo që mendoj unë, nëse ne bëjmë një presion të shëndosh, ata do veprojnë dhe nuk kanë asnjë shans. Do dorëzojmë kazimet e tjera? Do dorëzojmë që ç'kemi atë punë, do shkojmë dhe në Parlamentin Evropian. Ne do themi që Shqipëria nuk është një vend i pashpresë. Ne do ta ndjekim deri në fund këtë punë, nuk ka pikë rëndësie se çfarë bëjnë këta, ne do t'i detyrojmë të veprojnë. Do t'i detyrojmë dhe kanë ata njerëzit, prokurorët aty janë njerëz si ne me fëmijë. Kam parasysh ata që dhe unë kam sa fëmijë që mund kisha ikur kot. Këtë duhet i thrasim ndërgjegjës, ata se unë s'kam bërë asgjë kundër tyre. Si kam penguar një herë në punën e tyre. I kam nxitur, po bëj gjithçka për t'u thënë atyre që një masë e madhe njerëzi se do ndryshimin, na ndihmoni ta sjellim të ndryshim. Nëse ju jeni të kapur, do vi dita që do bëhet një lëvizje e madhe, çfarë them unë? Këtë ditë them. Faleminderit juve. Bravo Verdi. Marinela, teksta shikon Aleancën për mbrojtjen e teatrit, jo vetëm që ndjen krenari, që janë qytetarët e këtij vendi, por ke dhe një lloj optimizmi, shpresë, besimi që mund të ndryshojë ky vend dhe
thjesht duhet kishim pak më tepër qytetar në krahun e tyre. Absolutisht. Në fakt, se ne po flisnim për teatrin edhe duke parë tani edhe të gjithë qendrestarët e mbrojtjes së teatrit, unë me shumë sinqeritet do t'ju shpreha gjithë mirënjohjen time të gjithë atyre që kanë mbrojtur teatrin, sepse së pari na dhan një leksion shumë të madh qytetarie, na dhan një leksion shumë të madh kulture, na dhan një leksion shumë të madh që njerëz të mirë ka në këtë vend. Edhe njerëzit e mirë do ta bëjnë këtë vend. Ndoshta ishim pak. Po sigurisht që me modelin e tyre të mirë do ndryshojnë mendjen edhe atyre që janë zona gri, e atyre që kanë frikë. Në fakt ai momenti i shëmbjes së teatrit nuk shëmbi thjesht teatrin, shëmbi demokracinë, shëmbi shtetin e së drejtës. Edhe shtetin ligjor, kushtetutën. Absolutisht, kushtetutën, gjithçka. Kështu që unë besoj që qëndresa e tyre ka vletur për një gjë shumë të madhe në këtë vend, për të ndryshuar njëra mirë këtë vend. Fal tyre është vrarë frika. Njerëzit sot nuk kanë më frikë. Kështu që unë jam thellësisht mirënjohëse, secilit prej tyre nga vëllezërit Budina, nga zonja Kalaja, të gjithë pa përjashtim për të mos i zënë emrat përveshëm, edhe ty, se ke qenë një nga zërat më të fuqishëm në mbrojtjen e teatrit, duke madje edhe duke e bërë edhe publik, qoftë edhe me formatin me të qenurit person publik, edhe me të qenurit zë publik, e ke ngritur këtë kauzë në një nivel të... A ka gjasa të ndodhë hetimi kombëtar dhe a mund të shkojmë në hetim ndërkombëtar, siç dhe dëgjuam bashkëbisedimin e presidentit me përfaqësues të Europa Nostras? Por mua është çështje vullneti. Nëse dhe me sa shoh, pikërisht qendrestarët e mbrojtjes së teatrit, tashmë unë mendoja, me thënë të drejtën, kisha një lloj frike se duke parë, e kujtova dhe mua. Është e dhimbshme, shumë e dhimbshme ajo që ndodhi atë ditë. Realisht, mendova që do kishte një stepje, mendova që gjithaj u dhunë e ushtruar, gjithaj terrori ushtruar do t'i stepte njerëzit, do t'i bënte që të bënin një hap pas, por në fakt, fal tyre, fal asaj dhune, i ka bërë njerëzit që të bëjnë 2-3 hapa përpara. Dhe sot janë edhe më të fuqishëm dhe energjisë më parë. Pikërisht për shkak të saj, menduan se duke përdorur masat më ekstreme, do të detyronin ekstremisht të tërhiqeshin. Por në fakt, duke rrëzuar atë teatr, unë në atë momenti i rrëzimit të teatrit, e thash edhe një herë, nuk ishte thjesht momenti i rrëzimit të teatrit, 2 vjet e ca sakrificat atyre njerëzve, po dhe gjithë atyre që e mbështesin, po për një arsye nuk ndodheshin në atë shesh, një shkërmoqje të shtetit të së drejtës, një shkërmoqje të demokracisë, po absolutisht që kishte edhe një shkërmoqje të rilindjes. Absolutisht. Pra mund të shkojmë Ziu, thoni juve, edhe në hetim ndërkombëtar nëse ka vullnet? Absolutisht, absolutisht. Po ne së pari nuk duhet të shkojmë deri tek hetimi ndërkombëtar, pavarësisht se kemi dhe për mua ishte absolutisht për të vlerësuar, edhe në fakt nuk është për të haruar edhe ky detaj që pati një jeon të jashtëzakonshme. Mua më erdhi turp duke lexuar në përditshmërinë time shtypin e huaj, që vendi im të pasqyrohej në gazetat më të madhe, më të mëdha amerikane, europiane, me tituj skandalos, me terma si barbar, vendi im po prezantohej si barbar. Nuk ishte thjesht teatri. Prezantim që ne i bëjmë botës. Akt terrorist ndaj kulturës. Është të mërshme. E kuptoni se çfarë imazhi po na bëjnë këta të japin botës? Është të mërshme. Por ama, për herë të parë, unë realisht u mbusha me një shpresë të jashtëzakonshme atë ditë, sepse si rrallëherë duhet të teksuar fakti që qoftë edhe ambasadat këtu, qoftë edhe organizma ndërkombëtare, edhe për çështje shumë sensitive, edhe më të rëndësishme, gjithmonë kanë qenë le të themi të heshtura, janë munduar të mbajnë gjuhën diplomatike, nuk kanë folur fuqishëm dhe fort siç kanë folur për teatrin kombëtar. Unë pash organizma ndërkombëtare që ngrinin 3 problematika shumë të rëndësishme. Së pari ishte një akt barbar ndaj trashëgimisë kulturore. Së dyti ishte një akt kriminal
ndaj demokracisë dhe shtetit së drejtës. Dhe së treti dënonin me shpërsim më të madhe dhunën e ushtruar dhe arestimet e paligjshme të ndodhura, pikërisht për të mbuluar aferën korruptive të teatrit kombëtar. Për teatrin kombëtar ne do të flisnim pafundësisht. Unë do rria edhe gjithë ditën, sepse absolutisht që është teatri kombëtar. Vetë fjala teatri kombëtar është i të gjithëve, është pasuri kombëtare. Është fatkeqësi e madhe. Urojmë të ndërtohet aty ku ishte dhe siç ishte Ziu dhe opozita e bashkuar ti përmbahet këtij zotimi që ka bërë. Për këto nuk kam pikë dyshimi, madje zoti Basha dhe Partia Demokratike, madje zoti Basha ka lidhur një marrëveshje me Aleancën për mbrojtjen e teatrit dhe pika kryesore e kësaj marrëveshje është rindërtimi i teatrit aty ku ndodhet. Partia Demokratike po punon jashtëzakonisht shumë fort dhe brenda shumë pak kohësh me didije në një dalje publike zoti Basha dhe piketat kryesore të planit, sepse shikoni, nëse ne kishim gati planin ekonomik përpara tërmetit, që ishte një plan i jashtëzakonshëm, me tërmetin dhe me pandeminë sigurisht që duhet të ndryshonin një sër aspektesh për t'u ardhur sa më pranë qytetarëve. Dhe Partia Demokratike ka një plan të qartë, një plan të detajuar për daljen nga kriza, për rimëkëmbjen e ekonomisë që shumë e rëndësishme. Sot kryefjala është varfëria, sot kryefjala është ekonomia. Kështu që gjithë energjitë e Partisë Demokratike janë pikërisht në këtë aspekt. Së pari në denoncimin e aferave korruptive, sepse janë paratë të qytetarëve shqiptar që na merren me kërbaç nëpërmjet taksave të stërlarta dhe ju jepen një grusht të njerëzish, të cilët nesër në momentin kur Partia Demokratike dhe zoti Basha të jetë kryeministër, një nga zërtimet e tij kryesore janë marrja e të gjitha parave publike nga xhepat e këtyre njerëzve dhe kalimi në buxhetin e shtetit në shërbime për qytetarët shqiptar dhe në rimëkëmbjen ekonomike. Madje ne kemi një plan të qartë, planin Ndiq Paran, kemi një plan antikorrupsion, unë do ta them sërish. Gjithmonë që vite ju e them, po do ta ritheksoj edhe një herë. Partia Demokratike ka propozuar 2 ligje të jashtëzakonshme, të cilat tregojnë qartë vullnetin e një partie politike për të ndryshuar njëre mirë gjërat. Madje një vullnet që është i paimagjinueshëm ndoshta deri në një moment të caktuar. Për cilat ligje e keni fjalën Ziu? Është fjala për ligjin antimafia, që është një ligj me fuqi prapavepruese, që është një ligj që nuk do veprojë vetëm për këto 7 vitet e qeverisë së Ramës, që sigurisht që këto janë dosje të freskëta dhe të gjithë do shkojnë përpara drejtësisë, për këtu nuk kam pikën e dyshimit. Por është një ligj me fuqi 30 vjeçare, prapavepruese. Kushdo që ka shkelur ligjin, qoftë edhe në periudhën e qeverisë së Partisë Demokratike, të shkojë para drejtësisë. Dhe të gjitha ato para të vjedhura nga qytetarët shqiptar të shkojnë atje ku e kanë vendin, tek buxheti i shtetit. Dhe nga ana tjetër, një plan pasaj të detajuar për rimëkëmbjen e ekonomisë dhe mbi të gjitha për daljen nga kjo varfëri kaq ekstreme. Është e trisht sot të mendosh që 76% e shqiptarëve nuk mushin dot barkun me bukë. Ziu, dhe në fund mund të bëjmë një listë të aferave korruptive sa na kanë kushtuar në këto 7 vite apo 2-3 vitet e fundit? Në fakt, nëse do bëni një listë, ndoshta unë kam gati stilolapsin të mbaj shënim. Në fakt, qytetarët duhet ta kenë gati, dhe jo vetëm ta kenë gati, po të kenë këtu, sepse janë paratë e tyre, janë taksat e tyre dhe duhet të jenë më të përgjegjshëm dhe më të ndërgjegjshëm se çfarë po ndodh me taksat e tyre. Pse po vuajnë kaq shumë? Pse është gjithë kjo varfëri në qytetarët shqiptar? Kur taksat janë rritur dhe taksat janë shtuar dhe shërbime nuk ka, dhe ndërkohë njerëzit janë në kufi të mbijetesës. Nëse deri dje kishim 40% të qytetarëve shqiptar në kufi mbijetesës, sot kemi 76%. Është tmerrshme. Është tmerrshme. Të gjitha mediat, të gjitha organizmat ndërkombëtare, çdo zë publik sot duhet të kishte një dhe vetëm një çështje të ngritur në publik, që është ekonomia dhe varfëria. Në fakt, meqense doni që të bëjmë një listë, unë do thoja që nuk do kishte fund emisioni me ju nëse do bënim një listë, po unë do mundohem të nxjerr disa nga aspektet themelore, disa nga aferat më të mëdha korruptive. E filluar me kontrollin e lartë të shtetit, si një nga ato institucione që është nga të paktat e pavarura dhe pavarësisht presionit të jashtëzakonshëm të qeverisë, që unë e di shumë mirë që është i jashtëzakonshëm, kemi një faturë prej 7.2 miliard euro dëm të konstatuar nga kontrolli i lartë i shtetit. 7.2 miliard euro. Imagjinoni pak nëse
pikërisht ky buxhet do të shkonte për qytetarët shqiptarë. Është gati një buxhet i një viti. Pra një buxhet i një viti është shkërmoqur duke shkuar në xhepa të një grushti njerëzish, të cilët pikërisht fal këtyre parave, të cilat ndajnë me Ramën, mbajnë pushtetin, se gjërat janë të lidhura me njëra tjetrën. Më pas, unë do ngre me shumë forcë madje tenderat e luksit, që janë afera gjigande korruptive. Realisht është e pa imagjinueshme si ka mundësi që pas tërmetit dhe në periudhë pandemie të vazhdojnë të prokurojnë tendera luksit, të vazhdojnë të blihen makina, të vazhdojnë të rikonstruktohen zyra, 4 milion euro vetëm në Bashkinë e Tiranës, në zyrat e ujësjelljes kanalizimeve. 1.3 milion euro është drejtoria, arkiva e drejtorisë së shërbimit të transportit rrugor. Për çfarë duhet në këtë moment? Pse pikërisht në këtë moment duhet patjetër të prokurohen tendera luksi, zyra, godina, makina, karburant pafund, ndërkohë që 2 muaj nuk ishte as e lejueshme që të përdoreshin makinat. Por çfarë duhet ky karburant të prokurohet? Ku shkojnë këto lekë? Në momentin që ti nuk e nxjerr makinën, në momentin që ti nuk e përdor, se nuk ka mundësi faktike për ta përdorur, se ne e dim shumë mirë që 2 muaj të gjitha rrugët ishin bosh, të gjitha institucionet ishin bosh për shkak të pandemisë. Atëherë pse duhet të tenderohen pafund tendera luksi? Zyra, godina, makina, shërbim ruajtje dhe siguri fizike, udhëtime jashtë, ndërkohë që janë të mbyllura. Edhe udhëtime jashtë, në kohë pandemie, në kohë karantinimi. Po sigurisht edhe udhëtime jashtë, sepse kanë udhëtuar me mushkonja. Po ato nuk e dim. Rëndësi ka, ato që dim është që pagesat janë, që parat e qytetarëve shqiptar kanë shkuar për bileta avione. Dhe një total i tendrave të luksit vetëm në këto 7 vit është 1.1 miliard euro. Po flasim për miliarda euro. Nëse duhet t'ua konvertojmë shqiptarëve në lekë shqiptare, mendoj Marinela, sepse kështu me euro ndoshta duken shumë pak, 1.1 miliard euro. Jo, po 1.1 miliard euro janë biliarda lekë shqiptare, domethënë, unë mundova një ditë realisht, jam munduar një ditë që të nxirrja shifrat e tenderave të luksit dhe më besoni, arriti një moment që nuk paria dot as të kuptoja se cila ishte shifra, dhe më duhet të pyesja një ekonomist që të më konvertonte pikërisht atë shifrën e madhe të imagjinoni pak volumin e parave. Domethënë, mund të duket si një formë shakaje, por në fakt është një shaka shumë e hidhur. Janë absolutisht miliarda. Pra 4 milion euro e rikonstruksionit të godinës së ujësjelljes kanalizimit janë plot 4.8 miliard. Mund të ishte ndërtuar nga fillimi godina me aq para. Po përse pikërisht tani? Pse pikërisht në kohë pandemie? Këto para duhet të shkojnë patjetër në lukse. Shkojnë te tenderat? Apo jo? Do shkojmë mirë te koncesionet. Shkojmë mirë te koncesionet sepse janë ato që fillimisht u publikua, u video 3D, propaganda. Flisim për një paket 1 miliard. Një paket që shkoi në një moment të caktuar edhe 3 miliard euro. Gjatë rrugës disa u pezulluan, nuk ka asnjë të anulluar, janë të pezulluara dhe në këtë moment që flasim, paketa e koncesioneve është 1.9 miliard euro. Dhe këtu më lejoni t'ju jap, do t'ju sjell edhe një herë në vëmendje. Po flasim për inceneratorët që janë pagesa nga taksat tona për punë të cilat nuk kanë filluar ende, për punë që nuk ka absolutisht asnjë nuk ka filluar nga puna. Me thonë, po paguan, ndërkohë që s'ka absolutisht asgjë. Nuk ka absolutisht asgjë. Vetëm dje u paguan 727.000 euro. Pikërisht për inceneratorin e Tiranës. Nga ana tjetër, pikërisht afera inceneratorëve nga 178 milion euro, sot ka shkuar në 400 milion euro. Është e nevojshme ti jesh jurist për të kuptuar që këtu po vidhet në mënyrën më skandaloze, më të tmerrshme të mundshme. E kemi çuar në SPAK, e kemi çuar në prokurori. Ku janë? Duhet të lëvizin një orë më parë, sepse varfëria po zhyt në mirim
gati mbi gjysmën e shoqërisë shqiptare. Janë vetëm një grush njerëzit që sot jetojnë, gjithë pjesa tjetër mbijetojnë. Absolutisht mbijetojnë. Më pas kemi tendrat. Në pjesën e tendrave, më do të jap një fakt shumë të thjeshtë. Ligji i prokurimit publik parashikon një nga kriteret për të kualifikuar një operator fitues, ofertën më të ulët. Dhe pikërisht ka një logjik juridike, por edhe një logjik ekonomike në këtë parashikim ligjor, që është fakti që taksat e shqiptarëve të mos keq përdoren. Pra, të kemi një mirë menaxhim të buxhetit të shtetit. Dhe çfarë ndodh? Në qoftë se deri në 2017-ën, ndjes. Në qoftë se deri në 2017-ën kishim 30% të tendrave pagar, sot në 2020-ën kemi 41% të tendrave pagar. Pra praktikisht yn vetëm një operator në garë, ose më shumë se një operator në garë, dhe të tjerët me ofertë zero, siç është rasti i aferës Unazës apo tenderat e pafundme të Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, një institucion në varësi të drejtë për drejtë të kryeministrit, ku ka vdekur gara, pra ka vdekur një nga parimet themelore të ligjit të prokurimit, që është konkurenca. Nga ana tjetër, ndodh që, domethënë, duke hequr këtë 40%-in pagar, në këto 60% të tenderave me gar, pra në 60%, në vetëm 20% të tyre, pra më kupto, 60% ngelen, në këtë 60%, 20% i këtij 60%, në qoftë se do të zbatoj ligji i prokurimit publik, dhe do të kualifikoj fitues oferta me ulët, në këto 7 vite do të kurseheshin buxhetit të shtetit 350 milion euro. Pra një parashikim fare i thjeshtë ligjor, një zbatim fare i thjeshtë i ligjit. 350 milion euro. Ndërkohë, vetëm si pagesë në kohë pandemie, ne kemi dhënë 63.8 milion euro. Imagjinoni nëse do kishim 350 milion eurot, mjafton të zbatoj ligji në funksion të qytetarëve shqiptar. Me 40% tjetër, çfarë ndodh pastaj Ziu? Me 40% tjetër çfarë ndodh? Me 40% tjetër ndodh ajo gara fiktive ku hyn më shumë se një operator, ku janë ofertues, ku njihen me njëri tjetrin dhe ku diferenca nga oferta në ofertë është minimale dhe që dihet që sot do ta fitosh ti, nesër do ta fitoj unë tenderin tjetër dhe sërish do kaloj radha në të njëjtën mënyrë. Pra, një ndarje, një mungesë totale e konkurrencës, një fiktivitet i jashtëzakonshëm në procedurat e prokurimit dhe mbi të gjitha ajo që është shumë e rëndësishme te 40%. Absolutisht atë do thoja, te fryrja e fondit limit. Nëse ju kujtohet, vetëm para pak muajsh Zoti Basha ka pasur një takim me investitor italian, ku një nga ata investitorë ngriti një shqetësim të jashtëzakonshëm që ishte te fryrja e fondeve limite, madje ku sipas tyre vjedhja arrinte deri në 80%. Madje ai dha edhe një shembull ku i njëjti objekt, nëse prokuroi në Itali për 200.000 euro, në Shqipëri prokuroi për 1 milion euro. Pra imagjinoni pak se sa është vjedhja. Pra përveç faktit që kemi kriteret paravendosura, përveç faktit të fryrjes së fondit limit, përveç faktit që dihet se kush e merr, përveç faktit që janë një grusht i vogël njerëzish, është edhe kjo korrupsioni tjetër brenda, ku vidhet deri në 80% të fondit limit. Pra imagjinoni pak se sa para publike janë keq përdoruar. Imagjinoni pak se sa para publike janë keq përdoruar. Nga ana tjetër, unë do ngrija edhe një tjetër problematik shumë të madhe që është administrata publike. Duke qenë se prej gati 7 viteve drejtoj zyrën juridike në Partinë Demokratike, dhe që fokus kryesor të saj ka pasur largimet nga administrata dhe administratën publike, ka pasur një masakër totale ndaj parave publike, duke trajtuar administratën dhe duke keq përdorur atë, sikur se ishte rasti i fundit me firmëtarët e teatrit kombëtar, ku ata 5 rrokshit, armata e 5 rroksheve, firmosin ku të duash dhe çfarë të duash, mjafton të plotësojnë tekat e kryeministrit, sepse në fund të ditës marrin pas miliarda në total.
Dhe këto më lejoni të sill disa aspekte për të kuptuar edhe njerëzit se çfarë ndodh me buxhetin e tyre. Në shtator të 2013-s ju e mbani mend që një nga kartat e Ramës për marrjen e pushtetit ishte te fryrja e administratës publike në qeverisjen e Partisë Demokratike, ku ndërkohë ishte 85.000. Tani është 170.000. Tani është plot 170.000. Pra kemi një dyfishim të administratës publike, që do të thotë përpasoj kemi dhe një dyfishim të buxhetit të shtetit për rroga në administratën publike. Pa llogaritur ata që janë hequr pa drejtësisht nga puna të cilët marrin një faturë që tashmë është 140 milion euro nga vendimet e gjykatave. Pastrimet nga administratë, Marinela, se ju lexova pak dje. Pastrimet vazhdojnë pastrimet në administratë. Po tani me ç'motivacion? Tani me motivacionin e zgjedhjeve, ju e dini, jemi në prag zgjedhjesh. Dhe ju e dini që administrata publike është përdorur si një nga motivacionet e mbajtjes së pushtetit, një nga arsyet e mbajtjes së pushtetit. Ju e dini që vetëm në prag zgjedhjesh, madje ne kemi denoncuar edhe si Zyrë Juridike faktin që kemi 13.000 pozicione me kontrata të përkohshme pune në periudha zgjedhore, që janë pozicione të përkohshme që hapen vetëm për blerje vote. 13.000 pozicione me kontratat përkohshme, ndërkohë që kemi pafund të larguar nga administrata fatura të cilëve shkon 140 milion euro për pikërisht nga vendimet e gjykatave, dhe të mendojmë këtu që gjykatën e lartë që kemi tërësisht jashtë funksioni, të mendojmë këtu që gjykatë kushtetuese nuk kemi, të mendojmë këtu që ende nuk kanë shkuar çështje në gjykatën europiane të drejtave të njerëzit, dhe nëse doni të jam shumë e sinqert me ju, unë jam jashtëzakonisht e friksuar në momentin që këto çështje do shkojnë deri në gjykatën europiane të drejtave të njerëzit, sepse do kemi fatura të tmerrshme financiare. Më besoni për këtë. Do kemi fatura të tmerrshme financiare nëse çështjet e largimeve nga administrata do shkonin në gjykatën europiane të drejtave të njerëzit. Unë kam mbrojtur 5400 të larguar nga administrata. Dhe më besoni kam pasur raste nga më të jashtëzakonshmet. Duke filluar nga CV brillante, të studiuar deri në Japoni, të studiuar kam pasur ekspert të jashtëzakonshëm të autoritetit kombëtar të ushqimit që janë marrë me një të rënd të lapsit dhe janë flakur në rrugë. Ka qenë e vetmja eksperte në gjithë Shqipërinë për kontrollin ushqimor dhe është zvendësuar me dikë me bachelor. A mundet ta imagjinoni, sepse nuk është vetëm çështja e largimeve nga administrata, sidomos në pozicione të tilla pune, cënohet drejt për së drejti jeta dhe shëndeti e qytetarëve shqiptar. E imagjinoni pak eksperte e ushqimit që zvendësohet nga një njeri pa eksperiencë, që nuk përmbush kriteret e punës, dhe ndërkohë që rrezikon shëndetin dhe jetën e të gjithë qytetarëve të vendit, e të gjithë vendit. Pra largimet nga administrata nuk duhen parë vetëm thjesht si heqje e dikujt që përfiton thjesht një vendim gjykate pastaj dhe fatura financiare, duhet parë edhe më thellë. Janë disa pozicione pune në administrat, të cilat lidhen drejt për së drejti me jetën dhe shëndetin e qytetarëve shqiptar. Apo mjekët, largimi i mjekëve, janë larguar pafund mjek në 2013 dhe 2014. Pafund mjek. Pas një lloj motivacione. Dhe në qoftë se këta do çonin çështjet në gjykatë europiane të drejtave të njerëzit, ne do kishim një kosto të jashtëzakonshme, do kishim faturë financiare, nuk di, për mua është e frikshme fatura financiare në qoftë se këto çështje do shkojnë deri në gjykatën europiane të drejtave të njerëzit. Unë kam pasur një rast mostruoz, më lejoni ta them, të një zonje absolutisht brillante, me një CV të jashtëzakonshme, me 3 fakultete jashtë Shqipërisë, një eksperte e jashtëzakonshme për fushën që ajo mbulonte, dhe për fatin e saj të keq, zonja ishte me një sëmundje shumë të rëndë, dhe për vetëm 10 ditë do të dilte në kemp. Dhe hoqën. Nuk pritën as 10 ditë për ta hequr me dinjitet, për gjithë atë eksperiencë dhe për gjithë atë energji, për gjithë atë përkushtim që ajo kishte dhënë ndaj punës së saj në gjithë ato vite. Ziu, për të përfunduar fare tani, duhet ta besojnë vërtet qytetarët shqiptarë që kur të vi Partia Demokratike në pushtet, të gjitha këto që kemi përmendur tani, nuk do të ndodhin më dhe do të ketë ndëshkueshmëri për gjithë ata që kanë mësuar këtu. Unë jam besim plot që zoti Basha do jetë absolutisht kryeministri më i mirë që ka parë vendi.
Dhe këtë e them jo si njëri që është rritur në Partinë Demokratike dhe si njëri që gjithë jetën e ka lidhur me Partinë Demokratike, qoftë nga forumi, qoftë edhe tashmë 7 vjet si pjesë e stafit teknik të Partisë Demokratike, por unë jam munduar gjithmonë të jem racionale dhe jam munduar gjithmonë të shikoj gjërat me objektivitet, sidomos për gjëra që lidhen drejt për së drejti me jetën dhe shëndetin tonë. Në fund të ditës, sot në këtë moment, që nuk është thjesht çështje politike, është çështje mbijetese, është çështje do jetojmë apo jo këtu. Unë kam hyrë në atë kategorinë e njerëzve që mendoja që nuk do largohesha kur nga vendi im, shumë e lidhur me vendin, gjithmonë edhe prindërve ju thoja nuk bëhet fjalë të largohem nga vendi, por kur pash shkërmoqjen e teatrit kombëtar, u shkërmoqën atë moment edhe një pafund të ëndrat mia, me pikërisht për shkak të arbitraritetit me të cilën ky vend vepron, për shkak të mungesës së mundësive. Dhe absolutisht kam menduar që ndoshta edhe unë duhet të largohem nga vendi. Por duke parë edhe dje zotin Basha, dje kam pasur një nuk e dini nëse e keni parë, por në një dalje publike ishte jashtëzakonisht i qartë, ishte jashtëzakonisht i prerë, pa ndërshkueshmëria duhet i jepet fund, dhe kjo ishte aje dhe zhëja e platformës së tij, dhe kjo është e mishëruar, siç e thash, në ligjin antimafia edhe në ligjin e vetingut në politik, të cilat sërish janë dy ligje që nuk janë pranuar dhe nuk janë miratuar në parlament, pavarësisht se ne i ngritëm me shumë forcë dhe që në fund të ditës nuk prekin vetëm. Dhe që ju i qëndroni të riktheni. Absolutisht që do të rikthehen, sepse janë një mënyrë për të vënë në zbatim pastaj planin ndiqparan, për të kthyer paratë e vjedhura në buxhetin e shtetit. Më pas ka një plan të qartë ekonomik, një plan të detajuar ekonomik për të gjitha shtresat, për të gjitha bizneset, dhe kjo për mua është motivimi kryesor dhe frymëzimi kryesor që gjërat do ndryshojnë në këtë vend. Unë mjafton t'ju shoh ju, Marinela, edhe ju falenderoj shumë, juve personalisht, për gjithë punën e palodhur që bëni në Departamentin Antikorrupsion në Partinë Demokratike. Shumë faleminderit. Dhe mendoj që i vlen gjithë qytetarëve, pavarësisht të ndasive partijake, puna që ju bëni, për të vërtetuar si na e vjedhin paran dhe prandaj dhe ne jemi në këto kushte ekstreme varfërie. Absolutisht. Faleminderit. Faleminderit ju për mundësinë edhe për faktin që jeni e vetmja dritare e fjalës së lirë dhe të vërtetë në median shqiptare. Duhet të thënë që është pjesa më e madhe saj është tërësisht e kapur dhe nën thundrën e pushtetit. Faleminderit Marinela. Falenderim edhe për ju, zonja dhe zotrin, ne emisionin Jo pa qëllime ritransmetojmë her pas here, nëse nuk i keni marrë shënimet të gjitha korrekt, unë i nënvizoj shpejt, kontrolli i lartë i shtetit dëmi 7.2 miliardë euro, për luks nga kanë kushtuar 1.1 miliardë euro, koncesionet 1.9 miliardë dhe shumë të tjera që kur ta rindiqni emisionin patjetër që kushtojnë një rëndësinë e duhur. Faleminderit për vëmendje.